Me një firmë private dhe të gjithë kolegët pinë alkohol gjatë udhëtimit. Unë falenderoj Allahun e lartësuar, i fali kohët e namazit që 4 vite më tepër dhe nuk e përdori alkoolin. Kur jemi në vëzitje, vëzis unë sepse nuk pi kurse ata të tjerë që rinë brapa pinë. Shefi i firmës më dituron të ndali veturën dhe dalin e blenjë pijet të shejtanit që ka më këshiloni ju. Nëse nuk e ndali veturën, ndoshta dhe mund të aprishni marrëdhënien e punës se çdo herë më quajnë ekstremist pse unë nuk i përkrahi ata dhe më herët kam edhe pse më herët pra kam përdor pijen e shejtanit dhe tashmë nuk pi. Çdo herë kur më provokojnë me fjalë ofenduese unë hidhrohem por i mbështetem krijuesit dhe ai pra kërkoj mbrojtje nga ai. U them atyre se këtë e kam haram nga Zoti dhe nuk kam dëshirë që të kundërshtoj Allahun fuqiplot. Si e komentoni hoxhi ju këtë rast? Ajo që të bën vërtet të ndihesh keq e ndoshta edhe të bën të qeshesh është ajo që thot ti ekstremist se nuk pi alkohol. Ose i ekstremist për arsye se vozit në gjendje esëll, në gjendje të kthjellët. E unë do doja t'i thoja këtij vëllait që e ka parashtruar pyetjen, kur jeni duke udhëtuar dhe të thot ndonjëri prej tyre se ti ekstremist, atëherë ti parkoje makinën tek patrulla e parë trafikut. Patrulla e parë policisë së trafikut. Dhe i pyetni ata policët me edukatë. Thani, këtu jemi 4 ose 5 persona në makinë. Unë nuk pi, nuk e konzumoj alkoholin dhe e vozis makinën. Këta pinë dhe janë në gjendje të dehur. Cili prej neve është ekstremist? Dhe kanë për të marrë përgjigjen. Nëse ndonjëri prej tyre do të voziste makinën, atëherë sigurisht se do të gjobitej për atë veprim. Ajo që do të duhej të kuptonim është se nuk ka njeri edhe ata që me pasione përdorin alkoholin, e që nuk e din se është i dëmshëm. Gjithashtu nuk ka njeri edhe ata që me pasione përdorin alkoholin, e që nuk e din se ne që nuk e konzumojmë e kemi më mirë. Do thotë shumë më mirë për neve që nuk e konzumojmë alkoholin. Edhe për këtë arsye, shqetësimet që ata ti shkaktojnë ty, në asnjë mënyrë mos i merë afër zemrës. Duke qenë se e ke potencuar në pyetjen tënde se edhe vetë e ke konzumuar për para këtë pije, atëherë konsideroje vetën se ty Allahu të ka mëshiruar, të ka dashur shumë, të ka begatuar, që të ka mundësuar që të lësh dhe të braktisësh pirjen e alkoholit. Gjithashtu konsidero se sikur të mos të kishte mëshiruar Allahu ti akoma do të ishe sikur ata. Andaj kjo le të shërbej ty për të treguar një zemërgjërsi ndaj këtyre njerëzve. Ashtu që të mos hidhrohesh prej tyre, të mos provokohesh, të mos ndërmarrësh ndonjë veprim i cili mund të çojë deri tek shkputja e raporteve mes teje dhe atyre, sado që të jetë, pra ata i ke koleg pune dhe si musliman je i thirrur që të sillesh mirë me ta, gjithsesi jo në llogari të besimit tënd, jo në llogari të devotshmërisë tënde. Pra besimi dhe devotshmëria dhe urdhri i Allahut për ty janë prioritet. Mirë, po pas kësaj që ka mbetet mundësi edhe hapësirë edhe kohë, atëherë ti duhet të sillesh mirë me ata, duke u munduar që kohën kur ata mund të jenë më të qetë ose nuk janë në ndikimin e alkoolit, tu sharrosh për dëmet eventuale të alkoolit ose ti furnizosh me literaturë ose me ndonjë material audiovizual të cilin ata mund t'ja shohin hajrin. Dhe kujtoje vetën tënde, kujtoje çfarë të ka bërë ty që ta braktisësh pirjen e alkoolit, mundo të praktikosh atë formulë ose diçka të ngjashme, ndoshta tek ndonjëri prej tyre edhe kjo do të ndikojë pozitivisht. Në anën tjetër, janë rregullat dhe parimet tua personale, të cilat ti duhet të respektosh, po gjithashtu edhe duhet të tregosh edhe të tjerëve se ato duhet të respektohen. Parimet janë vija të kuqe, parimet nuk bën të shkile. Ne jo vetëm që parimet tona nuk i shkelim, por ne edhe parimet të tjetrit mund të jenë ato të gabuara, mirë, po jemi të thirrur që në një farë mënyrë ti respektojmë ato përderisa nuk rrezikojnë parimet tona. Kësisoj edhe ata përgjegjësit në punën të cilën ti e punon ose kolegët tu të punës, duhet t'ua bësh me dije se parimet tua duhet edhe ata ti respektojnë. Dhe me gradualitet, me sabër, shpresoj se do të i kalohet situata. Po, vazhdojmë te pyetja e radhës. Shkruan qëllimi pyetjes si me ka të bëjë me një problematik të vendbanimit të bashkëshortit.